që kjo festë, më të vërtetë që festa e solidaritetit, e mirëkuptimit, e dashurisë, e respektit mes njerëzve, në një vend të harmonisë, të tolerancës dhe mirëkuptimit, e në të njëjtën kohë gjithmonë t'i kujtojmë të rëndët për lirinë e Kosovës, dhe të punojmë për gjeneratat e ardhshme, duke vlerësuar lartë kontributin e Bashkisë Islame me dekada në përpjekje për lirinë, pavarësinë, qytetërimin e Kosovës, për përshmërime angazhimet e mija kushtetuse dhe ligjore, duke njërë shumë për dhe vlerësuar lartë atë kontribut, si presidenti vendit, unë komendojnë së që të ndaje dekoratëve urdhërit e pavarësisë për Bashkisë Islame,